Mirë mbrëma të nderuar televizikues të emisionit Ka për ëndrrën, mirë se po takoheni këtu me mua Rudinën. Sonte në Ka për ëndrrën do të keni mundësi të ndiqni një intervistë të realizuar me një të ftuar shumë të veçantë, bëhet fjalë për Rezarta Ramadanin, e që për ne mund të themi është nder dhe kënaqësi ta kemi pjesë e emisionit. Rezarta, faleminderit që pranuat ftesën time. Është nder dhe kënaqësi. Faleminderit gjithashtu për ftesën edhe mundësitë që ma keni dhënë me qenë në emisionin tuaj. Rezarta, ne kemi biseduar dhe më parë normalisht për realizimin e kësa interviste edhe në emisionin Ka për ëndrrën ka një vend të veçantë muzika dhe mund themi persona dhe personajet që mirën me botën e muzika. Kështu që besoj që ka qenë mund themi edhe njohja jon ka qenë mjaft e bukur për të realizuar një intervistë të tillë. Dalim tek muzika. Pse muzika saktësisht dhe më pas e zgjerojmë edhe me informacionet të tjera rreth jush? Unë, kur kam shku mu regjistru, dhe me thonë, në shkollë të muzikës, së lëkëndimin nuk ka qenë si degë. Edhe kam qenë jo mirë me shëndet në prove, po dëshira dhe pasioni që e kisha për muzikën, ka bo që mu shty edhe me shkuone me provu provimin pranus. Po te po me kohën, që piano kishte me të vërtet te për punë, gjithashtu të edhe së lëkëndimi ka te për punë, po zemra më ka flajt ma shumë në së lëkëndim. Edhe kur të fillova në shkollë të mesme prej klasës 10 deri në klasën e 12 me profesoreshën Adelina Thoqe, filloj që më pëlqy muzika operistike shumë, edhe e pasha që po moj mi arrit shumë edhe vokali po dalin pa. Edhe kështu të vendosa edhe në fakultet me vazhdu 4 vite studimit në fakultetin UP, edhe kam kalu mirë, tash po pretendoj edhe masterin në Shkop me përfundu, edhe po besoj që kam undoj e knaqër për vetë vetës. Edhe ne e besojmë shumë, sepse për ata që e kam dëgjuar zërin tëndë, në gjason me, mund themi, ikonën e muzikës shqiptare, Nexhmie Pagarusha, në gjason, edhe vendet e para, pjesëmarrjet, çmimet, mund themi, janë dëshmuese të punës suaj, edhe besoj që janë një rrugë drejt suksesit, nga që të kesh ka shumë shfaqje dhe performancat bukra, besoj që edhe çmimet miren me meritën e punës që bëni. Flasim për mund themi performancën e parë, normalisht nëse e mbani mend, kur ka qenë dalja e parë në skenë? Të them drejtën, performanca e parë ka qenë me piano, por mund ta them një shfaqje e parë që ka qenë në Selëkëndim, ka qenë hira e parë në fakultet, ka qenë stres i madh, që edhe sot kur ta rikujtoj, edhe mendoj, tham pse kam pasur aq shumë stres, edhe pse ne këngëtarët gjithë kemi stres, gjithmonë skena është për ne dhe, si ta them, e vështirë. Po tash me kohën edhe me angazhimet që kam pasur, të them drejtën shumë, po pesho vetën që jam pak më e lirë me publikon edhe po e jap maksimumin. Normalisht, mund themi, sidomos këngëtarët, performancat më të mira i bëjnë në shtëpi, pastaj kur dalin në skenë është sa gjysma e performancës në shtëpi ose e praktikimit. Por normalisht edhe skena besoj që ju kanë ndihmuar të ndërtoni atë posturën muzikore. Po 100% nuk mundesh me dhënë, domethënë asnjëherë. Kjo është 98% mundesh me dhënë se gjithmonë e shef vetin kur e ndëgjon dal një ndonjë gabim i vogël. Po pse nuk e bona që shtot, po e bona që shtot. Po, kur të ndëgjon fjallë të publikot, njerëzve, dashamirësve, dua drokitjet, e shë vetin që ke qenë mirë edhe do shme qenë krenare me vetë vetën. Ne e dim që e përmenda dhe më herët që performancat e tua janë shumë të shpeshta, edhe aktivitetet e tua lidhur me muzikën janë shumë të shpeshta, a mund të na e cek është disa prej tyre, e dim që ke shumë, por disa prej tyre që të njohim edhe publikun me, mund të themi, me gjithë këto aktivitetet e tua. Si që përmenda dhe ti pak më herët, te Kosovarja këndon, ka qenë rastësisht që ku marë pjesë, po Kosovarja këndon më ka hapë te për rrugë,
edhe sot ku jam, jam prej Kosovarës këndon. Edhe qëllimi em ka qenë prej ditës parë që ku marë pjesë me qenë fitusa ati festivalet. Edhe kur të fillova prova gjithçka, e ndisha që unë kam u kam fitusja, po me një anë, kur i nisha për shembull njerës të full vendi jonë, nuk ka dhonë asë njerë qëmin të parë ferizajasëve. Edhe adeta koncerti kur ka qenë, një grua nuk për di sakt si e ka posur emrin, tha, them drejtën rezarta, tha nuk ka pos asë njëherë dikush që e ka marë qmimin prej ferizajit. Thash, po besoj që one ka me pru qatë modelin e parë që ka me marë qmimin e parë një ferizajase. Edhe kur e mora qmimin e parë, undiva krenare, po dhe me një anë e kum pas vetë besim të madhë që ka me qenë onë e para që ka me marë qmimin e parë. Edhe besoj kë ka qenë edhe qelë, si vetë besimi. Po, po. Dhe njëherë vynë vetë besimi tapered, në muzikë vynë tapered. Luan një rol tapered të madhë. A mund të na e cekësh disa nga këngët më të vështira që ke kënduar? Me notat shumë të larta. Po, këngët shqipe, thëmë drejten janë tapër të larta, edhe tapër të mundetshme ka njëherë. Për shembull, ka disa nota të agimet shqiptare, që gjdo person e merë vesh se qka po këndan. Edhe është me ma përgjësi me këndu atë këngë. Edhe po në gjithë kam qef me sfidu vetin edhe me këndu sa ma shumë këngë të zashme. Bile në fakultet, one me kompozitorët e ri, gjithë ju këmë thonë, pse nuk po bë një reportar më shumë shqip? Sepse këngët tona, pse mos mi vlerësu ma shumë edhe në vendet e tjera të jashtme. Jo vetëm në Itali, për shembull, me kënu këngë italiane, pse mos me sidh një zhandër tonin, mëna edhe kulturën tonë njerës e tjerë me për cilë dhe me ndëgju. E vërtet. Kështu që besoj që muzika shqiptare është e bukur dhe e veçantë në llojin e saj, edhe kudo që shkojmë duhet ta prezantojmë që të bëhet edhe më e njohur se ç'është. Po. Dalim tek valsi i lumturisë. E dim që performancat e tua janë shumë të veçanta, po e imja ka qenë valsi i lumturisë, edhe ka qenë një performancë jo vetëm paraqitja juaj skenike, zëri që nuk ka diskutim, por edhe mënyra se si e keni interpretuar tek publiku. Sa keni punuar për atë këngë? Ka qenë për 150 vjetorit të themelimit të Ferizajit, me orkestën e Shkodrës, ka qenë knatësi edhe ndarë, që kom pas knatësi me punu me një orkestër aq të madhe, edhe me dirigjentën Liriona Sulejmane, që më ka bë mundi shumë mirë në atë këngë. Këtë këngë unë pas më kënua edhe te Kosovarja këndon, por ka qenë fituese e një vit pas mbeje dhe nuk u mujton me këndu, edhe u dosh me zgjidh një këngë tjetër, po diçka të re. Edhe kur më ka kjo shans me këndu valsin e lumturisë, ka qenë, domethënë kam qenë njëri më i lumtur. Po kam kënduar më një imposim më poshtë, sepse kënga ka qenë më lartë edhe ku mujtë më rritë alo më lartë. Por edhe në kërë e poshtë videon, më ka pëlqyë të i për. Edhe, besë që kjo është arritja, po. Pasi e keni pëlqyër më njërë, po. Sesin, si keni kënduar. Dalim tek piano, a vazhdoni, mund themi, të luani piano akoma, apo keni kaluar kompletësisht të buta e solo këndimit? Piano për mua vynë, se për shembull tash të veprat e mia i përcjellim me piano, edhe tash gërshetem. Tash që po jap mësem edhe nxënësit e mia, vokalizat, çdo sa i përcjellit domethënë me piano. Piano është pasuri, është një plus më shumë. Edhe do më thënë ju, edhe luani piano, edhe më themi këndoni, e keni provuar këtë gërshetimin? Po. E sa është e vështirë, më themi, edhe të mësosh të luash piano edhe të këndosh? Se janë dy botë, më themi, në të njëjtën nivel, por janë të ndryshme krejtësisht. Këto e kumë bo vetëm në shtëpe, edhe
si që cika dhe nxënësve kur piu baj vokaliza. Po me dalë për shambull dikën skin vetëm on duke këndu edhe me piano, është pak përgjësi e madhe. Se nuk është fokus edhe pianës duhet mi dhonë edhe vokalit. Dalim tek nxënësët e juaja. Ju jeni me si më dhënëse, më sakt, po. A mund të na tregoni më shumë rreth eksperiencës të punosh me nxënës, të punosh me fëmijë, të punosh mund themi me artista të rinj që janë në krim e sipër. Unë tash po jap mësim te një shkollë private, shkolla është quhet Mjellma. Kam nxënëse shumë të talentuara dhe po kaloj tmerrsisht mirë. Po sho talentet që ka tepër, edhe gjithë sen që e kumësu on prej vetë vetës, po mundona mi adhone dhe atyve. Ndoshta ndonjëherë dalë edhe prej botës të së lëkëndimit, dalë në aktrem, dalë gjithë sen du mi amësu mire dhe në skejnë kur dalë më konë me fokus, me vetëbesim. Bele koncertin e fundit, kër e kemë bajt në shkollën Mjellma, zonat i kishin tepër të bukur, po vetëbesimin edhe në skejnë me qëndru nuk ishin stabile. Edhe ku mbajt një orë me profesorishën time në fakultet, aktrem kemi pasur, edhe aja na kam su qysh me aktrem, qysh me najtë në skejnë, qysh mu përqëndru, edhe jam po komunikimin me publikun qysh me pas, nëse nuk e ki komunikimin me publikun, atër sa ndush kënda, kur si jep emocion, kjo është, edhe jam mundu që atorë me mbajt edhe mja për cilë që ato që e këmësun pri profesoreshës ti me Ilira Vinca, që është te i për profesoreshë mirë, edhe kam kalu shumë mirë me to, e jam mundu edhe në nëzënësëve të mija, mja spjegu, edhe mi u thonë që publiko është vetëm siguria juaj. Ju duhet të meni sigurin prej publikot edhe me këndu me dhonë gjithë matë mirën prej vetë vetës. Edhe nga ti e kuptuam që pas ke talent edhe në aktrem, pasi që duke u munduar ti spjegoni mënyrën se si të luajnë ose të këndojnë zënësit, kaloni edhe në botën e aktrimit, apo jo? Mundohem tashtë, sa e baj mirë, nuk e di, po mundohem. Edhe besoj që kështë qelci për një mësimdhënia të shkëlqyer, sepse nëse nuk provohen shumë metoda dhe teknika, asnjëherë nuk arrijet të rezultat. Sepse nëse, do më thënë, fëmijët janë të ndryshëm, edhe ne të rriturit jemi personalitetet të ndryshme. Kështu që edhe teknikat e ndryshme, kanë zënës që e kapin me teknikën mund themi të thjesht, vetëm duke spjeguar, teorike, ka disa praktike, kështu që besoj që është një gërshetim shumë i mirë. I baj dy gërshetimet edhe po shpresoj që janë të ndokë në zonësit kënaqër me mua, sepse kam shumë gjenerata, edhe si e the edhe te më varë prej se cilit në zonës, edhe se cilit njerit janë të ndryshëm. Për shembull është një më e vogël, duhet mja bo pak më atraktive orën, që edhe aje me pas dëshirë që marrë dhe në hirën tjetër. Flasim për, mund themi, kënaqësinë që ju keni pasur duke parë nxënësit tuaj të dalin në skenë, të luajnë, të këndojnë, si ka qenë, çfarë ndjenje e bukur ka qenë? Si herë e parë, ka qenë shumë stresuese, edhe mu ka dukë ma shumë stresuese se kur kum dalë vetë me këndu. Edhe kam pasur edhe një pjesë me këndu gjatë koncertit klasës, po gjithë fokusi ka qenë të nxënësit e mi, edhe ndonjëherë kam nejtë në skejnë t'ja bo këno, kështot, ban, kështot, edhe e poshë shumë stresuse, edhe për një moment mu kanë kujtu profesora tonë, që shë janë mirë sa shumë e neve, dhe ndonjëherë që jemi bo nërvaz, pëse po më thotë, kështot, se po më thotë, mëse baj ki detajt vogël, amo kishin pos drajtë, se ishë primen një loj farë stresi, se gjithë mund të regot puna që po e bën të matë nxënës. E vërtet. Edhe dalim tek Trio Mosso, mund të themi, qyteti Ferizaj është krenar që e ka këtë aktivitet, apo organizat mund të quajmë, Trio Mosso, do me thënë ku ju keni qenë pjesë marrëse edhe keni bashkëpunuar me ta, a mund të na tregoni më shumë rreth aktiviteteve që keni bërë edhe vendeve që ju keni vizituar me muzikën shqiptare? Unë ka qenë viti parë që ka marrë pjesë me Trio Masën, do me thonë në vitin 2023. Ka qenë ftesë prej Arjeta Krosa,
prej kolegës si me dashër, edhe të talentuar, edhe kemi fillu si me bo si një koncert thjesht, edhe kemi fitu projekten të Ministrisë të Arsimit, Kulturës dhe Sportet, edhe kemi pas turne me bo në Shkodër, në Shkop, edhe në Pej, po, ku më kalu te për mirë, koncertit që kam kaluar më mirë edhe që më ka pëlqy mas shumë të ka qenë Shkodër, sepse kemi pasur publik të mirë fillt të muzikës, operistike, edhe është kënaqësi me punu si me prafërin Ara Lion, po ashtu edhe me Art Breshën, po ashtu edhe me Art Jetën. Kam pasur kënaqësinë edhe nderin. Edhe besoj që edhe vendet e tjera janë njoftuar me punën tuaj, kështu që ka qenë kënaqësi e dyfisht. Po, kënaqësi. E dashur nga ju, dua një mesazh për të gjithë ata që na ndjekin, për adoleshentët që kanë marrur botën e muzikës, për vetë nxënësit e tu, edhe mund të themi për të gjithë teleshikuesit. Një këshill që e kisha dhënë ose diçka është që ne trit po i kryem shkollat, për shembullon tasht i kam kry 4 vite bachelor në fakultetin UP, po një vend punës nuk e kam ende, për shembull në shkollën shtetërore, Çek Zadeja. Kisha pas dëshirë, për shembull, pse na tri kur pikryem shkollën, mos me pas një vend caktuar ku me punu, me dhonë gjithë më të mirën tonë. Pse nuk po na japin hapësirë më shumë? Kisha thonë, duhet më na dhonë më shumë hapësirë muzikantëve, me pas edhe na një punë edhe një të ardhme. Për tri, sa më shumë ndjek andrën e vetë, edhe sa ma shumë mirë me muzik, aq më mirë, sepse muzika është vetëm ilaçi i shpirtit. E dashur, faleminderit për mesazhet, edhe besoj që jo vetëm që më nxorrën mesazhe për të rinë dhe ata që na ndjekin, por edhe një kauz, një ngritje zëri që mund të themi të gjithë të kenë mundësinë për ata normalisht që kryejnë studime dhe të punësojnë në mënyrën si që meritojnë. Kështu që besoj që është edhe një thirrje, edhe një mesazh. Ishte kënaqësi. Edhe besoj që ne do jemi pas sukseseve tua. Faleminderit shumë, Rudina, për ftesën në emision. Jam do shumë e kënaqur, edhe të thënë drejtën kam qenë si në shtëpinë time. Edhe umilit takofshëm edhe herave tjera. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në të hënat e ardhshme.